Edhe këtë vit në zënsit e shkollave të mesme në komunën e Tetovës vazhdojnë që të përbalen me mungesën e teksteve shkollore. Më shumë mungojnë librat profesional, por ka edhe librat të tjerë, si libri i kimis dhe biologjisë. Dukuria e mungesës së teksteve shkollore në përshkolla tani më po për përsëritet për gjdo vit, kurse mungesën e teksteve shkollore e konfirmojnë edhe përgjeqësit e shkollave të mesme në Tetov. Nga gjimnazi Kiril Peqinovic në Tetov thonë se edhe këtë vit shkollor ka mungesë të teksteve shkollore për disa lëndë, mirë po situata nuk është edhe atja alarmante si ka qenë vitet e kaluara. Sigurisht edhe këtë vit, si të gjitha vitet, në filim të gjdo viti të ri mësimor, në shkollën tonë paracitin probleme të kësaj natyre. Po gjengje nuk është alarmante, përgjithsisht jemi të fornizuar, paracitin probleme me disa lëndë, në numër të kufizuar, Ne kemi bërë kërkes në ko, në Ministrinë Arsimit dhe Shkencës, si vjetë nga kanë dërguar një sasit saktuar librash, presim që të na furnizojnë edhe me pjesën tjetër të kërkuar, dhe kështu mendojmë që edhe këtë vitë shkollor, në zonë si të kemi të furnizuar. Më gjitha të paracitën probleme, por jo probleme të tila që të pengojnë marvajqën e procesit edukativ arsimarë. Edhe nga shkolla e mesme profesionale, Gjotse Stojqevski thonë se kanë mungesë të teksteve shkollore në disa lëndë. Në veçanti, mungesa e teksteve shkollore është evidente në lëndët profesionale. Relativi shemi me libra të furnizum, pëse kemi pas rezervat prej vim moteve të kaluan, librat nuk janë të reja, por e krynë funksionin e vetë. Veçanrish kemi problem prej se filloj kjo arsimimi i i detyruar gjuhën shqipe. Për vitin e parë nuk kemi tekste. Kemi porositur, por ato ministri sonë se nuk ka tekste të përpërluara, edhe për vitin e 4, gjurë shqipe dhe letërsi, nuk ka tekste. Në janë, s'kam pas as njerë libra. Ka në landët profesionale të tekstilit, ka s'kemi pas tekste, as pak kemi tekste dhe te dy drejtimet e reja që janë dizajni i interierit dhe dizajni i veshjes, ato nuk kanë për lëndët profesionale nuk kanë, ndërsa në lëndët e përgjithshme relativisht jemi të furnizuar. Nga shkolla e me mesme e mjekësis, Nikola Shten thonë se nëzënësit e kësaj shkolle relativisht janë furnizuar me tekste shkollore nga lënda e gjuës shqipe, nga gjuëa angleze, matematika, kimia dhe fizika. Me gjitha tësi pas drejtoreshës së kësaj shkolle, Jehona Gjeladini, furnizimi me libra për nëzënësit e kësaj shkolle ka shënuar ngecje në lëndat profesionale, konkretisht në lëndën e internos, pediatriz, gjinekologisë. Në këtë shkollë mungesa të teksteve shkollore në gjuhën shtipe kanë edhe lëndët e mësimit praktik. Mësimdhësit detyrohen të huazojnë apo përkthejnë tekste të ndryshme për këto lëndë, me qëllim që të realizojnë orën mësimore.